Si je? Si po ndihesh? Mirë. E, ç'të them? A të kujtohet qysh e ki fitu çmimin? Kur hecje nëpër shpi? Ndali dritat? Po kam qenë tu rrëzu me fustanin. U po harrova dhe fustanin. Ki fituse. Pse? Po, siklet ka qenë. Të pëlqen kjo skena këto? Kjo është kjo është skena më e bukur nga të gjitha. Po. Vallaj po. E kanë punu? As po më kujtojnë emrat. Ja ku e ke. Lisi Corporation, fabrika ma famshme për prodhimin e mobiljeve në Kosovë, është fabrikë që dërgon prodhimet e veta në këtë botën, gjithçka është punëdore, i kanë prej mobiljeve ma klasike, cilat punohen me tehat thikës, punëdore nga pakistanez kështu, po edhe punojnë ma modernet prej karrikave e gjitha çka duhet, me kauça, me komplete e deri te interieret e shumë lokaleve edhe hoteleve e objekteve të ndryshme.